Vokri 2-0 za Partizan. Fadil Vokri është mbajtur men në Beograd. Milojko Pantic ka qenë ylli komentimit të futbolit. Vdekjen e tij e konsideron humbje të thellë për sportin. Pantic thotë se në një intervist Vokri e kishte bërë për vete, pavarësisht se ishte fans i rivalit Crvena Zvezda. Ka qenë mjeshtër i madh dhe e kam vlerësuar shumë pasi ai ka qenë talent i lindur dhe jo një futbollist i ushtruar artificialisht. Ka ngelur njëri i mirë dhe kufit tanë këtu nuk kanë ekzistuar. Jam dëgjuar para disa vitesh me të dhe në ka lidhur futbolli pavarësisht politikës. Lufta për ndërkombëtarizimin e futbollit kosovar nuk i ka ndaluar shumë ta quajnë një vëlla Vokrin në Serbi. Ish drejtues i Partizanit në kohën e tij, Zdravko Mrvić thotë se ka qëndruar një njeri i madh dhe i paharrueshëm. E kam pritur në restorantin e klubit dhe pyeta ditën e parë si ndihej dhe ishte i tërhequr, por shumë shpejt u kthye ndër më të dashurit e publikut. Në këtë stadion Vokri ka lënë histori mrapa dhe ngushëllimet kanë qenë të shumta. Ai duket se ka qenë një nga shqiptarët e fundit që ka bashkuar të dy kombet të ndara. Idrosefer, TV Klan, Beograd.